Përshëndetje miq, mirë se vini përsëri në kanalin tim. Për të gjithë ju që jeni të ri, unë jam Lika. Edhe sot jemi zgjuar pak më herët. I kum bë pak punë edhe jam tu i dërgu fëmin të lodrat se Frojm ka kërku prej dje. Kështu që po bëhemi gati edhe kështu. Po bëj veç pak make-up, sa më duk pak fresh se që ta rrotë të zinë qaj që atje. Të shene, së më kalon me fjet. Edhe jem ku më prom me një naj. Edhe që shto kur të më nosh. Mi zonë kejtë. Edhe po lina veç pak. Tyrën e kom i hidratu më herë me krem. I kom buat rutinë në mëngjesit. Krem më në pak. Gjithmonë në me ato metodat e mija. Edhe shi që ndreq koha, e dhe në tjeli, e di qysh, unë jam njeri i djelit, për ndryshe nëse vjen shi, ose është koha e keqe, unë e njët jam, në me thonë më rralt, pa disponem, pa energji, pa kur gjohë. A nëse ka djel, dhe me thonë jam happy. Nëse ka djel, unë jam si djeli, me energji, me pozitivitet, me tonat mirat. Edhe s'po dihe që kam e vesh, se ku ashtë shumë e mirë, ka dalë djeli, asë mu vesh trash, asë me vesh një majic, asë kështu, asë ashtu, po, e këqyrë mi bashkë. E t'jani i ka vesh që të trenirë katë me të diber, edhe u bo shumë i bukur, me qëto vesh që to, edhe me qëto sy, edhe me hunden, wow! Shihemi! Prej leni u vesh që shto shumë bukur, për me shku të lodrat. Apo të pëlqen, mam? Yes! Outfit of the day! Yes! Bye! Edhe onë e tash po hitës po di që ka me vish, po besoj e vish një ma hitës se ku a shumë e mirë po ka. Vera, o zotë, onë e këtë energji, këtë pozitivitet. Nuk e di da me famë. Edhe ju të regoj tash se që ka vishë. Unë be vishë që të ma hitës të në zizë, që t'jokën e në lëkurës është e gjatë. Edhe që të leginësa.
që super jam. Thjesht komod për të lodrat me fëmi. Super. Unë u visha. Për visheve jokënë. Edhe. Shkuën. U bënëm gati familjerisht. Parfum. Na dollom. Edhe shihemi të lodrat, që Frilini, që Tioni, që Momi. Njerëzën i rëdhën shpe, edhe tash nuk di qka boj, nëse bëj bukën edhe bëj di qka ju të regoj. Në ka kru burri pizza, dhe na unë tu, edhe shumë njami njami, me sos djeks. Po janë i se me hongur që sëmë përprit. Mirë më ngjesin nga një dit tjetër. Sot jemi zgju me energji të re. Dita ku ka shumë e mirë. E mbrëm nuk kom ngjizu më kur gjo, se u lodha dhe pata nevoj me pushu. Mi të polujnë gjatë, a unë e pepinin në skafe. Edhe me ja fillu ditës. Komi bo punë si gjithmonë këto punë që skryen korë. Dhe kështu dohet besoj edhe me dalj për kush jeton në Gjilanë den, ku është Hofmani, kam nevojë mi marr disa produkte make-upit. Edhe besoj dal edhe ju marr me veti. Pepiqet në skafe, edhe shkojmë i bëjmë punë të bashkë. Oh, na, na, na.
si që pat, unë kështë e Hofmani edhe u këthiva në shpe, po ja u tregoj shpejt e shpejt disa produkte që i ko marrë, që të skrab për ftyrë, për pikat e zeza, e kom përdore edhe më herët, është i mirë, që e mora për sëri. Pas të përdojnë për frojnë, u fiksu me papatrolin, gjdo sene dënë me papatrol. La kalot. Ujim për me hek make-upin, që të garnirit me vitamin C, është i mirë. Vanesh mi hek një ullat, të robat e fëmijëve zakonisht po bëhen, të hongër. E kam marrë edhe që të shower gel, nuk e kam provu asnjëherë. E pat aromën shumë të mirë me mjaltë edhe thash ta provoj. Kam marrë edhe qëta spongja. Edhe besoj janë të mirë. Si kam provu qëta asnjëherë. Të mirë po duken. Edhe këtu po e mbylli edhe këtë video. Faleminderit për çdo shikim, like, subscribe që po e bëni në videot e mia, ju falenderoj pa fond, edhe shihemi në videon e radhës.